Miguel, ¿qué pasa, señor? Soy, oh, Miguel, robte mota, ma speri ka kam, kam, smarme shumë spanisht, tre fjall di, di zër robte mota, sienta me, do të vi robte mota në London aty, do të marri bushi, pasi të marri bushi, do të sojmë në Australi të donit, si kanë. Ua, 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 më ndimoni, ju lutëm, më ndimoni, ju lutëm, më ndimoni. Oh, robte mota, di sekund do i shoj, se, ordra. Lutëm, më ndimoni. Sa ka nëllë me vajzë, që të sorë, kush të ka bërzit? Kush jeti? Kush jam unë, jo, mos ke frikë, rëpë të jam Franz Bosi për shëjse. As pje frëpë? A, ti e Franz Bosi? Po, rëpë. Sa kam dhe gjuar për ti, vetëm ti mund të më ndimosh. Po, vesë që të sorë. Jo, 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 as ti nuk më ndimon dotë. Kush? Së ndimoj unë, rëpë? O, rëpë të motat, shumë mos besë. Që të sorë, do pak ujë rëpë dhe dhe vetën? Që të sorë, merë frimë, merë frimë, rira hat, rira. Sahet gurmasi me shojë se kush dhe se tjetë, nuk ka problem. Unë jam ftyra fundit që shofi njerës ku shkojnë parajës, jam purkatori. Adi, s'ka shans me morë, sa t'ka nëtë, mas qërërë? Aja, si që po eci janë rrugë, po me dhe një gjë e madhe për para. E madhe, rrë. Dhe mu të torsh për të më kapër. Të torsh për të kap ty? Se të full, mërë, po e sërëj unë, mërë. Sa të më shofi ftyrën këthejet vetë, mërë, pëse e njofin si kantin e lasit. Ti se ke shumë e bukur erë, së di se pasam njofë më për para, rëpte. O, Franz, të lutëm, të lutëm, mos e merë ka që letë këtë situatë. Aja është shumë i rëzikë shumë, është shumë i egër aji. Është i egër? O, e ti zigandë, më duket se njefë Cristiano Ronaldo në sarjes fytit. Unë usaj fytat njerëzve ves me shikim, më rëpte mërë, s'kam nevoj me përdor durë, se kur përdor durë të esit kur masi, rëpte. Nuk ka në mos e vetë dyshim, rëpë, kush është ta i thuj, rëpë. Bravo. Se stash, rëpë, të motrat e bëj me këtu të lava me plumë, rëpë. Bravo, bravo, bravo. Po jo, ti, nuk mërvesht a i ashtu. Nuk gjon as edhe një nuk të gjon. O, rëpë, në abitis kjo vajtës, më rëpë, të motrat. O, e ti shojë se s'ka shans njëri më thuj ku është, dhe qa, atë qëj pëtikartin, të rafi pëtikartin, mas lodhna në... Nuk e rreftot, a ishtë gjithë muskuj. Gjithë muskuj. Ka një kokë të madhe. Kokë të madhe. Ka dhe një qafë shumë të trash. Qafë të trash. 9 mm rëpë të motrat, jo kokë të madhe, qafë trash. Po ja shpën tej për tej rëpë të motrat, për plasë e plumi, bërë një koshet, vjen një shpën dhe bëthet, vjen pra pluni, e shpën dhe e tjithë. Ku pyt plumi, ashtë plumi me prodhëm Japoni, është që. Gjëmu, rëpë të muta, do të aserojnë atë, ti mos ki me rak, do shkojmë dhe pimi kafe të hoteli, kam i hotel me 7 uje, rëpë, edhe e ka kërvatit, rëpë, 4 metra, jo 4 metra, ku do që t'hidhë është në dhëmë, bjen kërvatrë, nuk bjen të, e sarojnë, rëpë. Kishte, mos ishtë luti, moj, rëpë, luti lutfies. Luti lutfies? Po. Kush? Sishtë luti, mos ishtë sunisimit? Sa i bësi gangster rrugve? A mën që janë këto emra, kush janë këto? Sunisimit me ka qafë të trash. Kush janë këto emra? Nuk e njefë sunisimit. A kesh varëse me lënë qafë? Varëse kishte, po ku e pash unë a kishte shkrojnë apo jo? Nuk arrita dërë të shkrojnë, ja u futa direkt këtu me vrapë. Jam shumë e shëtësuar. Jë shëtësuar, vajës për ti me zikon dhe lëllës. Jo, jam e shëtësuar. Merë fërim, merë fërim. Merë fërim, rëpë, merë të zirë. Si të nëzirë, si të nëzirë, si të nëzirë. Po më shpëton, no! Kush po shpëton? Si, si, bësta bë këturë. Bësta bë si... Po më shpëton nga frika. Ose ajtë lutin për si gangster, po e sërën lutin, sa të shofi, e erdha. Njërë shko, unë për presë këtu, se unë kam frikë, po ashtu për presë këtu. Për të tulle, për ushë dhe ndrës sa të përësisër, se dëshkoj pim kafe, e diti. Oke, oke, vetëm shko. Ati se kam i suitër, dhe të. Këtu për presë. Për e të më rëpë të bo, të për se sërën unë. O! Se ga të bani njërës të lokal tonë, më rëpë të motrat. Ku është që ka nëllë? Ha bërë, pupi! Ha pupi! Nga në rëpë të mëhtërat! Nga në rëpë të mëhtërat! Shko në rëgë! O sargjënë, sargjënë! O rëpë të mëhtërat! O pëse së si ishte sen! Të fash! Të fash! Pëse së si ishte sen! Qaf të trash! I kam fobi sen, doj t'i shosë! Po të madhe! Po pëse së si ishte sen! Ka kafshu kamen Franz Bosin, ka unë reputacionin, o, rëpë të motrat. O, o, kishe lasit. O, të më thojë me Safi Trash, se di fjallin sen, kishe thonë ashti sen. Ta përshkrova. E kishe djerë Luanin, kam Luanin të qitor, rëpë të motrat, e kam në si të qira. Nese,
Do ikim pa pima të kafin? Se ai kafi e ti shoj që du të bëshku me botë të taliosin kongër, me kap sheni kongër, hecë, hecë. Dhe kjo ishte Franz Bosi i madh.